ndonjëri nga personazhet që keni shkruar, keni pasur mundësi ta takoni gjatë kohës në Burel apo ishin gjatë kohës që keni qenë atje apo jo? Dekur, do të kem dekur sepse un kam qenë mësues i ri atëherë bëhet fjala. Atëherë them, jo, tani se tani. Bënja zborin ushtarakët, të shërbinë ushtarakët që as ju se dini se dhe ju s'keni pasur. Dhe isha ekspert kimie me që i armëve kimike. Edhe më bënin servitë ushtarake me lloj-lloj, me kooperativist, po me një grup kisha atëre gardiante e burgut Burelit. Dhe që provojnë shumë interesante, se bënim mësimin, pasaj pinim kafe, o qabër cigare, që ishe teke, dhe tregonin se cili nga histori. Dhe për ato, për atë periud kam shkruar gjëra, boll të dëgjonja ata ishe, se nga realiteti ka përsëritur dhe fiksionin. E vërtet. Ishe një histori shumë interesante, po qasja e tyre, këndvështrimi i tyre për një ngjarje kaq dramatike, sa që kjo që është shfaqjes. Dhe po vazhdon akoma në shoqërinë tonë që quhet krim që një burrë edhe mund të qajë për shembull. Ata çu se ashtu e nisi që më u shkri gazet sepse qa burri për i gru kështu. Si ishte marrëdhënia me skenarit dhe mënyrën se si e interpretonin? Kishte ndonjë moment që u mërzite sepse diçka po të ndryshonin, se kam përshtypjen çdo fjalë juaja konsiderohet e shenjtë për ju edhe. Po dhe jo, kam edhe nga kinematografia, kam goxha përvoja. Nga njerë mi ndryshojnë shumë, nga njerë mi ndryshojnë pak. Parimisht jam i hapur, në kuptimin se regjia ka këndvështrimi shumë të plotë se autori. Nuk jam regjizor, po. Me mandin punova mirë, ka bërë një dy, ka bërë të ndryshime, më duken të mira, më pëlqeu. Pra, nuk kishim probleme. Nuk ishte asnjë moment kështu që, okay, hezitove se... Jo, mati ai, shiko, fillim e mbarim vepra mban vullën e regjizorit, si suksesin, si dështimin, po, kjo është nga përvoja ime, sa më shumë një regjizor komunikon me atë që e ka shkruar, ose që e ka përjetuar, unë e kisha të gjallë në mëndje, në emocion, është shkon në favor të pjesës, dhe ai merë qëfar të qëfar e gjykon të arsyshme, qëfar jo, po është kjo, sa më i hapër fleksibër tjetër i zori me autorin e, me skenarisin ose autorin e pjesës, është favor, shkon favor të cilësis. Marri, pasaj a i e seleksionon, e kalon në sitën e tjerë i zoriale, dhe në këtu kuptim, Mandi ka qeni hapër, Armandi. I kam bërë ca sugjerime, i dëgjon të gjitha, i merte të gjitha, ta këto e pjesë më të mande e marë parasysh, njërë që si për shtate, pra për ta përmbledhur kam përvojë të mirë me Armandin. Kuptoj. Sa e rëndësishme është për një shkrimtar që vepra e tij luhet në teatër apo në kinematografi apo ka emocione të tjera? Ka emocione të tjera dhe shumë pozitive, se letërsia leqërkaron leximin, është po. Letërsia është prapë pasive, je në shtëpi, e shkruan ose e lexon njëri e ti se di ç'a përshtypesh ka. Kurse aty e prek një është një vepër tënde, një krim tëndin të realizuar qoftë në kinema e kam dirë këtë, dhe në teatr, për mua kjo aventurat, themi e teatrit është hera e dytë, kam pasur një parë një dy vjetë është një pjesë e të letra, që e një regjisor italian, në Tiran dhe në Itali, dhe kjo është përvoja dytë, dhe po më josh, me fjellë kjo e fusha e dramaturgjisë, e teatrit, po të josh që të shkruar skenare, të fute... Po, për të përshtatur gjithmonë tërgjime, unë zakonisht tërgjimet kam dhe romane, po tërgjimet janë më të që i pëlqenë këta dhe regjizorët e kinemas dhe teatrit. Ke një vepër për shumë që do doje të shikoje në teatr, në kinema, po në kinematografia, po një gjy që e ke për zemër, do doje të shikoje edhe të... E kam që të shkeme të. Të na e tuaj pra se ndoshta na dëgjojnë. Jo, unë kam vërtet edhe më ka i, por kjo... Kam një pjesë me një, thash, prap një tërgjim tim, një Sharlota që e kam shkruar. Kam një pjesë si edhe fisnikët, një histori prap ironi. Ajo është gati-gati komedi. Gjithmonë histori të vërteta. Kjo me fistikët është në basë viteve në 10, kurse Sharlota është më bajmënd në histori plajë. E kam shkërë për se dregim, rinim poshtë Adriatikut, ka Adriatiku, ke hoteli kërësorë. Pa. Ruanim nga largë, sa proshim do të shumë, se isha për të uajtë dhe
një austriake me emrin Charlotte që kërcente të tërë natën të Isegene dhe ne kalonim gjithë natën duke parë Charlotte në gjithë sa u dënua njëri nga. Këto histori që më prapë e viteve 60-70, kur kam qenë njëri, 70 vite, 70. Edhe këto do kisha të dëshirë që të vjetë edhe po aplikoj. Okay, dhe është, do shta është edhe një mundësi e mirë edhe breziri të shohi se një realitet për tjetër, që nuk ka lidhje fare me atë që faritojnë sot. Mua më ka nesër kryesisht ato të para 90-s me filmin Parullat, me këto, po të ashtë që përshkruar për situatën e sot, me prapë. Ato që jetojmë sot, me fjallë, nuk është se... Tragikomike se, në një mënyrë tjetër. Komike i kam përgjësi, jo komike.